Ju lutem, zini vëndet. Mirë se ju kemi gjetur. E mirë se na keni pritur. Shumë faleminderit për këtë pjesëmarrje kaq madhështore. Shikoni, ç'më kërkoi njëri prej jush që ta them sot këtu, i cili në fakt e ka kuptuar gjithat mesazh që ne po mundohemi të ndajmë me ju. Më dha pasaportën e tij italiane edhe pasaportën e vet shqiptare. Dhe më tha, unë do të votoj Edi Ramën dhe Partinë Socialiste sepse dua që pasaportën shqiptare ta kem një lloj me pasaportën italiane. Motra e vlezër. Motra e vlezër. A mund ta imagjinonit 10-12 vite më parë që do vinte një moment që t'ishim kaq afër që ne të marrim pasaportën tonë europiane, që ne ta shohim Shqipërinë tonë antare të Bashkimit Evropian në mandatin që do na jepni ju në 11 maj. Dhe pasaporta e Bashkimit Evropian është shumë e mundur nëse bëhemi të gjithë bashk në 11 maj dhe votojmë Partinë Socialiste, se vetëm Edi Ramën dhe Partinë Socialiste ne do t'ja dalim ta shohim Shqipërinë antare të Bashkimit Evropian. Me pasaportën europiane, vajzat e djemtë e Shqipërisë son do të mund të studiojnë në çdo universitet të Europës, pa u dashur të konsiderohen më si student ndërkombëtar, por student europian. Me pasaportën europiane, çdo shqiptare do të mund të ketë leje pune, pa u dashur më histori pa fund 30 e ca vjeçare radhë për kuestura duke pritur për të marrë permesso di soggiorno apo si quhen ato lejet e tjera të punës. Prandaj është shumë e rëndësishme që të gjithë sot kuptoni diçka shumë të rëndësishme. E para, këto nuk janë zgjedhje siç kanë qenë të tjerat. Këto janë zgjedhjet më vendimtare sa i përket përfundimit të procesit të antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Dhe këtu çdo vot ka rëndësinë e vet. Motra e vlezër në diasporë, unë e di që ju e keni ndarë mendjen për të votuar Edi Ramën dhe Partinë Socialiste. Por ka ende ndonjëri që mendon, po e çoj votën këtu, po e çoj votën atje. As atje, as aty, as ke këta që gjoja shiten për të rinj, po janë më të vjetër se vetë bufi në qasje, do të kuptoni, atyre nuk i bëni dot asgjë. Maksimumi njërin prej tyre do të jepni një vend pune në parlament. Maksimumi njëri prej tyre do zgjedhet deputet. Tani më keni mua këtu që jam marrë gjithë jetën me numrat parlament dhe një numër në parlament nuk bën dot asgjë. Duhen 84 vota në parlament, jo 71, për të bërë punë. Dhe 84 vota do t'i ketë vetëm Partia Socialiste, fal votave të diasporës, fal votave të vlezërve motrave tanë, ku 100.000 janë vetëm këtu në Itali. Motra e vlezër, ju falenderoj me shumë zemër për gjithë këtë rrugtim që kemi bërë së bashku në gjithë këto muaj. Jemi takuar në çdo cep të Italisë, na keni mirëpritur dhe po ashtu duhet ju falenderoj ju të Italisë sepse ju e thyt rekordin, i thyt të gjitha pritshmëritë, plot 100.000 prej jush u regjistruan, por duhet që tani secili prej jush të lidhet me shërbimin postar, të vi zarfi tek shtëpia, ta plotsoni dhe më dëgjoni mua, mos shifni as majtas, as djathtas, po mbajeni mund mes tek pesa, tek Edi Rama dhe Partia Socialiste. Faleminderit shumë. Edi
Edi, scusate, buongiorno. Edi, ciao, sono Alessio Tacchinardi. Visto che ho saputo che sei un grande tifoso, volevo regalarti questa maglia e so che il 5 ti porterà grande fortuna. Grande. Motra dhe vlezër, ju jam shumë mirënjohës që sot në një ditë pushimi dhe në një orë të ditës kur me siguri mund të bëni plot gjëra të tjera, keni zgjedhur të vini këtu për këtë mikpritje të jashtëzakonshme dhe më besoni që ju jam thellësisht falenderues të gjithëve. Shumë faleminderit. Është hera e parë në historinë tonë të zgjedhjeve që edhe ju, edhe të gjithë shqiptarët jashtë kufive do të kenë mundësi të zgjedhin pa pasur nevoj të vinë në Shqipëri. Dhe në vend se ju të vini në Shqipëri, jemi ne që vim tek ju dhe më vjen jashtëzakonisht mirë që edhe këtë siç zotuam në krye të herës e bëm realitet dhe tani çdo shqiptare që do të shprehet me votën e vet për drejtimin e vendit, ka mundësi ta bëj pa lëvizur nga vendbanimi i vet, kudo ku është jashtë kufive të Shqipërisë. Dhe ishte thënë që në të parat zgjedhje ku shqiptarët e Europës dhe të botës marrin pjesë, fati ynë, fati shqiptarëve të na sillte në një zgjedhje që është si një përballje përfundimtare me historinë tonë. Duke na dhënë ne, shqiptarëve të sotëm, shansin që me një vot t'ja ndryshojmë për gjithmonë rrjedhën historisë. Parafituroheni vetëm me një vot. Një vot për të bërë histori, një vot për të ndryshuar kajen e historisë, një vot për të shënuar veten në histori secili dhe secila që do ta investojnë votën për ato që ne së bashku duam të arrijmë. Sepse këto zgjedhje janë tamam si një udhkryq mes një votim politik për partinë që do qeverisë 4 vite dhe një votim historik. Një votim historik për te partive për Shqipërinë që në 4 vite ne mund ta bëjmë zonjë antare të familjes bashkuar europiane. Për herë të parë, ne kemi në dorë vetë fatin europian të Shqipërisë, sepse për herë të parë nuk jemi vetëm ne që duam të hymë në Bashkimin Europian siç kemi dashur qysh në ditën e parë të lirisë, por janë
edhe vëndet antarë të Bashkimit Evropian që duan të na fusin në gjirin e tyre dhe kemi 30 ditë për t'u lidhur dorë për dore me çdo shqiptare që do zonjën Shqipëri në Bashkimin Evropian. Kjo është e përpjeta e fundit. E përpjeta e fundit e Shqipërisë drejt Europës dhe është fundi i historisë sonë jashtë Europës. Dhe përpara nesh kemi vetëm një datë, 11 majin. Dhe pastaj kemi vetëm një mandat, 4 vjet. 4 vjet për të fituar bastin historik me Europën për Shqipërinë dhe me Shqipërinë për Europën. Të dashur miqtë e mi, sot është dita. Sot është dita e shqiptarëve. Shqiptarët sot janë më mirë se çka kanë qenë kur më parë në historinë e tyre në aspektin e pozicionit dhe të figurës që kanë ndërkombëtarisht. Por sot është po ashtu dita e shqiptarëve dhe ky është muaj i ndarë mes prillit dhe majit dhe kjo është dekada e ardhjes së fatit evropian të Shqipërisë tamam këtu në dorën tonë, që kurse ne dolëm nga ferri komunist dhe Bashkimi Evropian na ka vënë përpara një plan të dakordsuar që ne të mbyllim të gjithë marrëveshjen e antarësimit duke mbyllur të gjitha negociatat brenda vitit 2027. E pra, pikërisht tani, pikërisht kur siç e shihni dhe ju këtu në Itali, situata e përgjithshme është e turbullt. Gjëmimet dhe kërcënimet e luftës dhe rrëmuja e përgjithshme paralajmërojnë kohë shumë të vështira. Pikërisht tani ne shqiptarët nuk mund ta humbasim kurse si këtë shans që është një takim me historinë dhe nuk mund ta humbasim as për mustaqe dhe kujtim gjuzit, dhe as për hallin personal të Buvit Kënetës që shihet nën mustaqet e kujtim gjuzit. Prandaj sot është dita që çdo shqiptar dhe çdo shqiptare, çdo prind që jeton në Shqipëri apo në Itali apo gjetë dhe që do t'u lërë fëmijëve të vet diçka të madhe, diçka të jashtëzakonshme, diçka që të gjithëve ju që jeni këtu sot dhe që morët rrugët për të ardhur këtu ju mungoj, është mundësia për ta bërë realitet duke të i kaluar të gjitha dasit partijake, të gjitha llogore dhe barikadat, të gjitha hendeqet dhe sherret, për ta bashkuar Shqipërinë e tërë, Shqipërinë e socialistëve dhe demokratëve, Shqipërinë e të gjithë shqiptarëve në sofrën e Bashkimit Evropian. Dhe sa më të bashkuar, sa më të vetëdijshëm të jemi për fatin që na ka ardhur tamam si zogu në dorë, atëhere aq
më e sigurt është që ne me dorën tonë, me duart tona, do t'i japim fund historisë së një populli të trajtuar si populli dorës dytë. Do t'i japim fund në përkëmbjes dhe përjashtimit të vetes tonë si popull nga fati ynë europian dhe do t'ju bëjmë fëmijëve, do t'ju bëjmë brezave një vend të denjë aty në shtëpinë e Bashkimit Evropian. Miqtë e mi, Shqipëria sot është krejt ndryshe nga çfarë ishte kur ne morëm detyrën. Në çdo aspekt, përveç se në kënetën e opozitës, edhe të medjave rreth saj, të cilat sot janë edhe më keq se atëherë kur ne morëm detyrën, po ky nuk është problemi ynë. Por s'ka asnjë dyshim që Shqipëria sot nuk do t'jetë njësoj, përkundrazi, do t'jetë shumë më ndryshe nga Shqipëria 2030 në Bashkimin Evropian. Shqipëria 2030 do t'jetë një Shqipëri e re, do t'jetë një vend me një tjetër pozicion dhe me një tjetër fuqi, do t'jetë një shtet antar i një familje të madhe lirish, të drejtash dhe mundësish që ne sot nuk i kemi akoma dhe që as nesër nuk mund t'i kemi nëse të gjithë bashku sot nuk e bëjmë Shqipërinë pjesë të asaj familje. Në atë familje liria individuale e qytetarëve dhe barazia e tyre para ligjit nuk vihet dot më në diskutim. Dhe pikërisht drejtësia, frymën dhe shpatën e cilës ne, socialistët dhe progresistët e Shqipërisë, e sollëm për herë të parë në jetën e vendit tonë, si një shpatë që është në duart e një drejtësie të pavarur, kur në fakt në Shqipëri s'ka pas kur drejtësi të pavarur, kur në fakt nga 1912 dhe deri para pak vitesh kur nuk është parë dikush i lidhur me pushteti politik që të shkoj para një hetuesi dhe një gjykatësi të pavarur, ne duhet gjithsesi ta garantojmë duke e futur Shqipërinë në Bashkimin Evropian, aty ku drejtësia sot e re dhe e pavarur do të mbetet e pavarur dhe do të forcohet pa i ndërhyr askush, sepse populli shqiptar nuk mund ta lëri në dorën e qeverive të radhës dhe të partive të radhës dhe të parëve të partive të qeverive të radhës, po do ta marri vetë në dorë dhe ta mbrojë me të gjithë forcën e vet, me votën e 11 majit, pikërisht lirinë dhe pavarësinë e drejtësisë që ne po ndërtojmë. Juve i keni dëgjuar, i dëgjoni për ditë, ata që thonë ç'është kjo punë, si ka mundësi që këta guxojnë të kërkojnë votën, që këta guxojnë të kërkojnë një mandat tjetër, kur kanë gjysmën e qeverisë në burg. E vërteta është krejt ndryshe. Spari në këto vite, ne kemi pasur mbi 60 ministra dhe qindra kryetar bashkie komune. Dhe nëse disa
prej tyre. Janë gjendur në probleme me drejtësinë e re dhe të pavarur që ne krijuam me vullnetin ton të lirë dhe me vizionin për t'i dhënë çdo shqiptari barazim para ligjit. Kjo nuk do të thotë që ne duhet ulim kokën. Kjo do të thotë që ne t'jemi më krenar se asnjëherë tjetër. Ata janë këneta që jo vetëm asnjëherë nuk i ka lënë drejtësisë radhë të thotë fjalën e vet. Po ka arritur ajo kënet të marrë edhe jetë pafajshme njerëzish dhe nga ana tjetër të pengoj me forcën e pushtetit drejtësinë të bëj punën e vet. Dhe sot duan të rikthehen përsëri, sepse bufi i kënetës do të rikthehet përsëri për të rikthyer Shqipërinë në gropën e tij dhe vetëm për hallin e tij. Prandaj dua që të gjithë më kuptoni, të më besoni dhe të më ndihmoni që këtë mesazh ta marrin sa më shumë shqiptarë dhe shqiptare. Këtu nuk bëhet fjalë, më besoni për këtë, këtu nuk bëhet fjalë për pushtetin ton në vetvete. Këtu nuk bëhet fjalë për të marrë një vot më shumë se sa këneta. Se kjo është më e thjeshta që ne mund të bëjmë. Këtu bëhet fjalë për t'i dhënë Shqipërisë të gjithë bashku mundësinë që të vrapoj drejt objektivit, që të mos ndalet në asnjë minutë në kryerjen e negociatave, që të firmosim marrëveshjen në 2027 dhe që Shqipëria 2030 mbasi të ketë marrë miratimin e 27 parlamenteve të vendeve anëtare, të ulet në tryezën e Bashkimit Evropian dhe ta garantoj përfundimisht, ta garantoj pas një mundësi prapakthimi, ta garantoj si një të drejtë, të lindur të çdo vajze dhe djali shqiptar, pavarësisht statusit familjes, pavarësisht nëse familja është e pasur apo e varfër, pavarësisht nëse familja është e njohur apo e panjohur, barazin para ligjit. Dhe deri në atë moment, vetëm ne, Partia Socialiste e Shqipërisë, populli socialist dhe progresist, ju të gjithë bashkë mund të mbrojmë drejtësinë nga ofensiva e bufit, bretkocave dhe mushkonjave, që si që keni parë përbetohen se në 12 maj do shkrinë spakun. E vërteta është që në 12 maj ata thjesht dhe vetëm do prezantohen me nocë rrogun. Vetëm kështu. Ne mund t'i mbyllim negociatat, vetëm kështu. Ne mund vazhdojmë të arrisim prodhimin e përgjithshëm kombëtar. Kur ne morëm detyrën, Shqipëria prodhonte më pak se 10 miliard euro në totalin e vet. Sot prodhon 25 miliard euro dhe në 2030 ne do ta çojmë në 35 miliard euro. Vetëm kështu ne mund të rrisim të ardhurat për frym. Ato ishin 3.000 e pak euro kur ne morëm detyrën. Sot janë 10.400 euro dhe në Shqipërinë 2030 ne do t'i çojmë në 15.000 euro. Vetëm kështu ne mund të rrisim pagën mesatare.
në sektorin publik që gjetëm parafituroheni, e gjetëm vetëm 370 euro. Sot e kemi quar 1.000 euro dhe në Shqipërinë 2030 do ta çojmë të paktën 1.200 euro. Dhe kështu me radhë të gjitha së bashku, por ama nga ana tjetër të votosh për Shqipërinë 2030 në BE do të thotë të investosh për një Shqipëri të re në aspektin e drejtave dhe në aspektin financiar. Sepse me uljen në atë sofër të familjes së bashkuar europiane, Shqipëria do të ketë fal arkës për bashkët e saj familje një buxhet solidariteti ekstra çdo vit. Dhe për t'ju dhënë një shembull, nëse BE-ja në gjithë këto vite ne na ka dhënë 1 miliard e diçka më shumë euro, nga cilat 90% kredi, duke hyrë në BE 1 miliard e diçka më shumë euro do t'i marrim çdo vit, nga cilat 90% do t'jenë grant, do me thënë fonde të falura. Dhe ajo që ka mbase rëndësi më drejt për ju është jo vetëm fakti që me hyrjen në Bashkimin Evropian mundësitë tona si shtet, si qeveri, si buxhet do t'jenë shumë më të mëdha për të mbështetur shumë më tepër njerëzit. Por me hyrjen e Shqipërisë në BE gjithë secili, çdo shqiptar, çdo shqiptare kudo ku është, do të marrë pasaportën europiane. Dhe pasaporta europiane e BE-s nuk është një tjetër dokument udhëtimi. Nuk ngjan as në formë, as në përmbajtje me pasaportën që kemi sot. Po është një status. Është një status i ri qytetarie, una nuova cittadinanza. Një status që për ne si banor ndër më të vjetët e këtij kontinenti, që mbase si askush tjetër kemi ngrënë dynjan për të ngritur kokën dhe për të ardhur deri këtu, do të na jap mundësinë që me atë pasaport të kemi dinjitet të plot dhe të barabartë me çdo italian, me çdo gjerman, me çdo francez dhe me çdo tjetër. Dhe po ju jap një shembull thjesht. Ne bëm, ju e dini më mirë se sa të gjithë, bëm një përpjekje shumë gjatë që më në fund qeveria italiane t'i njifte pensionet tuaja. Dhe juve pritët dhe edhe mbasi u morën vesh me motrën time në Rom, juve prap pritët se duhet bërë ligji, duhet kalu këtu, duhet kalu atje, do firmoset tu, do kaloj atje, do miratohet tu, do kthehet atje, histori italiane, dhe vetëm përpara 3 ditësh është firmos dhe dokumenti i fundit, por nëse do të kishit pasaportën e BE-s shqiptare, ju s'do kishit nevojë për asnjë lloj njohje nga qeveria italiane, dhe me pasaportën e BE-s, për shembull, vëllezërit dhe motrat tona në Greqi që akoma vuajnë për dokumenta, do të bëhen menjëherë automatikisht qytetar të barabartë Greqisë. Dhe ajo pasaport është njohje automatike e pensioneve, është njohje automatike e çdo dite pune, është njohje automatike e çdo të drejte që kanë italianët dhe gjithë qytetarët e tjerë të BE-s. Juve edhe sot, pavarësisht se mund të keni vite të tëra në Itali,
pikërisht se nuk keni pasaportën italiane, duhet prap kur hyni nga Shqipëria të futeni ka jo radha tjetër atje, jo nxirr permeson, jo ke permeson, jo ke leje, jo s'ke leje. Ndërkohë që me atë pasaport do të hyni e dilni jo vetëm nga Shqipëria në Itali, po kudo njësoj si italianët dhe askush nuk do mund do t'ju thot ku po shkon, kur do kthehesh, ku banon, ku e ke letrën, ku e ke lejen, ku e ke patentën, ku i ke këtë. Miqtë e mi, unë duhet ju them se nëse ju unë shoftu shumë të rinj, të cilët mbaste disa prej tyre edhe kanë lindur këtu, sepse prindërit e tyre kanë ardhur këtu për ta. Dhe nëse shumë të tjerë këtu që janë prindër rrinë me dymendje të rri apo të kthehen, por anojnë nga qëndrimi këtu për fëmijët, atëherë po ju them që ju keni bërë shumë dhe sakrifikoni çdo ditë për fëmijët tuaj, po nuk mund t'i bëni fëmijëve tuaj asgjë më të paharrueshme se sa me një vot t'i jepni në fund kësaj dekade pasaportën e BE-s në dorë. Sepse duke i dhënë atë pasaport, juve fëmijëve tuaj i jepni jo vetëm dignitetin e barabartë me italianët, por i jepni një liri që përndryshe nuk e kanë dot. I jepni lirinë që të lëvizin si qytetar të Bashkimit Evropian, njësoj si lëvizim ne të gjithë bashku kur jemi në Shqipëri. I jepni lirinë që kur të shkojnë në shkollë dhe në universitet mos jenë student huaj, po të jenë student të BE-s dhe të kenë të njëjtat kushte, të kenë të njëjtat tarifa, të kenë të njëjtat drejta, dhe që kur të dalin për të kërkuar punë, të kenë po ashtu të njëjtin akses dhe të njëjtën barazi me të gjithë studentët evropianë. Atëherë, ajo që ju them unë, për të mos ju lodhur më gjatë me fjalime, se jam i bindur që ju e më ndiqni edhe më keni si rob të shtëpisë. Edhe këto ditë deri 11 maj bëni kujdes kur të hapni frigoriferin se mos ju dalë edhe në frigorifer. Dua që të gjithë ta kuptojnë të gjë, ne duhet i dalim borxhit çdo kujt, që çdo gjë tjetër të vi zarfi me votën brenda dhe ta hapësh zarfin, të ulesh aty dhe pastaj të vësh votën dhe pastaj ta mbyllësh dhe të marrësh rrugën për ta çuar ke posta dhe ta bësh gjithë të mundim për ta hedhur votën në një knet dhe Shqipëri, është vërtet turp. Pastaj janë edhe ca të tjerë që vinë vërdallë dhe këtu në për Itali. Ne jemi forcë e re, kanë dhe ca emra, jo bëhet, jo s'bëhet, jo mundet, jo s'mundet, jo bashk, jo veç, gjoni këtu. Ato të re kanë vetëm fytyrën dhe moshën e kryetarëve të tyre. Asgjë të re tjetër s'kanë. Kanë mbushur listat e mbyllura me farefis, se thonë me demek, s'kemi besim ke tjerët, prandaj po vëm krushit e po vëm vjerrin e po vëm bajanakët e qatë gjejmë aty. Edhe ju premtojnë qiqra në hell, se dihet kush nuk ka gjë në dorë mund të të premtoj të të fali edhe gjithë Milano. Por të qosh votën dhe për ata është ta qosh dëm.
na duhet të bëhemi një. Ne na duhet të bëhemi tamam si gishtat e kësaj dore dhe ne na duhet që ta vendosim vetë fatin europian Shqipërisë, që mos harroni pikërisht në javën e fitores tonë, në 11 maj, të gjithë ne do votojmë dhe po atë javë, në 16 maj, e gjithë Europa, jo Bashkimi Evropian, gjithë Europa, nga Londra në Ankara, nga Bakuja në Lisbon, nga Stockholmi në Athinë, nga Parisi në Kiev, do të zbres në sheshin Skënderbej, të gjithë udhëheqësit e kontinentit. Edhe do të zbresin edhe do futen në një tent madhe mu në vështrimin e Gjergj Kastriotit. Të gjithë, si kur në herën parë. Sepse e tillë është Shqipëria sot. Ju në Itali e dini mirë. Si ishte deri dje thoshe albaneze, kurse sot nuk ka italian që nuk thot voglio venire in Albania. Dhe ne na duhet një fuqi e madhe, sepse ju thash, nuk na duhet një fitore aritmetike, na duhet një fitore popullore për t'i thënë të gjithë atyre që do vinë atë ditë, që populli shqiptar për 8 majtës e djathës, pa dallime partijake, në një shumicë më të madhe se asnjëherë ka vendosur përfundimisht që atë derën që na keni hapur, duhet ta mbani hapur, të mbarojmë negociatat dhe të hyjmë Bashkimin Evropian. Prandaj, unë ju bëj thirrje edhe të gjithë demokratëve, qytetarëve demokratë, atyre që janë qytetarë këtu si ju, shqiptarë si ju, që kanë të njëjtat probleme, të njëjtat ëndra, të njëjtat nevoja, të njëjtat shpresa, që ta kuptojnë se kjo nuk është një ndeshje mes Interit dhe Milanit. Kjo është një përballje finale me historinë tonë, që ta kuptojnë se këtë herë, të paktën këtë herë, duhen lënë në shtëpi fanelat, ngjyrat e fanelave. Këtu, shikoni, ne kemi flamurin fuqezi, kemi dhe flamurin e Europës. Kemi flamurin më të bukur në botë dhe flamurin e ëndrës tonë shekullore. Skënderbeu, kur bëri profecinë e vetë dhe shenjoi orientimin tonë si komp, qysh qindra vite më parë nuk e bëri për të na futur në BE, se nuk ishte BE atëherë. Edhe rilindasit kur than djeli i shqiptarve lind nga Perëndon, nuk e than se donin të shkonim në BE, se s'kishte BE atëherë. Edhe Ismail Qemali, bashkë me gjithë patriotët e tjerë, ku ngritën këtë flamur dhe shpallën pavarësinë, nuk e shpallën për të shkuar në BE, por për të ndarë nga lindja, sepse qysh nga kohë e Skënderbeut shqiptari ka parë këtej nga perëndimi. Dhe në 11 maj fati e ka dashur që ta kemi në dorë, pikërisht sepse edhe BE-ja sot do që ne t'jemi pjesë e saj. Por ajo derë që është hapur, nuk është hapur të rri aty hapur për gjithmonë, sa të mbarojmë ne
historit tona me këneta, e me bufa, e me buburreca, e me bretkoca. Ajo derë është hapur duke na thënë, keni 2 vjet kohë për të mbaruar të gjithë detyrat dhe hajeni brenda. Kështu që demokratët i pyes, mor çfarë do fitoni ju? Më shumë për veten tuaj, për familjen tuaj, për Shqipërinë, se sa çfarë na jep të gjithëve si komb, jo sot, po sot e për gjithmonë hyrja në BE. Çfarë do fitoni ju duke shkuar mbas Berihajit të një bufi plak që do të rikthehet për 3. herë, se herën e parë e shkatroi fare Shqipërinë. Herën e dytë e futi në një grop borxhesh që me zihen zorën. Herën e tretë tani është në grop vetë dhe thot hajdeni me mua t'ju fus në gropën madhështore. Asgjë. Asgjë. Dhe çfarë doni më? U them të gjithë demokratëve, nuk ju mjafton ajo që ndodhi me primaret. Primaret, ku bufi i nxori të gjithë dhe ju tha, vota juaj është ligj për mua. Edhe ç'a ndodhi? Kush doli i pari në primare, përfundoi thellë në barkun e bufit. U zhduk. I kullufinit gjithë. I kullufinit gjithë. Asnjëri nuk la. A thua se u tha dili t'ju shofi herë se kush nga ju ka vërtet vota që ta ha. Si mund të diskutohet më se cila është zgjedhja në 11 maj? Zgjedhja 11 maj është shumë e qartë. Shumë e qartë. Zgjedhja 11 maj është me flamurin ton kombëtar dhe me flamurin e BE-s, apo me leckën e kënetës. Kjo është zgjedhja. Dhe duke ju falenderuar jashtëzakonisht për mikpritjen, për mundimin për të ardhur këtu, për energjinë dhe për këtë emocion, unë ju them se në 11 maj do të kemi një fest të madhe për Shqipërinë Europiane dhe në 11 maj së bashku ne do të marrim fitoren më shëmbullore, jo për vete, jo për mua, jo për ju, po për mbar popullin, kombin, vendin, shtetin tonë. Shumë faleminderit.